Në ambientet e Palatit të Kulturës në Tetov është bërë promovimi i tre librave të autorve, Ekrem Ejruli dhe Nita Beluli. Ekrem Ejruli ka promovuar librat 20 vite me pen dhe Strucokratët, përderisa poetja Nita Ejruli ka promovuar librin e saj të parë me poezi të titulluar Perle e Dashurisë. Libri është një përmbledhje poezish të cilat formojnë një tregim, realisht është tregimi jetës time, është tregimi lidhjes tonë të dashurisë që nga fillimi e deri në ditën e martesës, të paktën atëherë edhe pse ajo nuk ishte ardhur akoma ajo ditë, neve e kemi fantazuar, e kemi zbukuruar, ashtu si që dim të bëjmë neve poetët, edhe i kemi dhënë një final të tillë, domethënë me kurorëzim. Përse perlat e dashurisë? Po perlat janë diçka të ralla. Sigurisht ato gjenden rallë, gjenden vështirë, gjenden në thellësira të detit, edhe neve kështu unë personalisht do me thanë e lidhur paksa me këtë botën ujore duke marë parasysh edhe vetë për ardhjen time nga vendbanimi im nga Struga, mendonja që në qoftë se i hedh një detaj të këtill si që janë perlat, mendonja që do të ndërlidhem apo korelohem me pjesë të preardhjes time, të vendit tim. Po jo vetëm që është perla e rallë, domethënë, është edhe e çmuar. Unë kështu e ndjej dashurinë si diçka të çmuar, të vlefshme, të pakushtëzuar, edhe ndaj vendosa që të titulloj Perla. Mes të tjera është pa e lënë anash, mund të cekim që edhe për veshin e çdo një individi tingëllon ëmbël, Perla, më bukur. Po janë dy libra, njëri është me poezi, janë të 20 vjetor me 20 vjet me pen, ku janë të përmbledhura katër përmbledhje poetike, që do të thotë përfshin 20 vjetorin e krimtarisë, ndërsa i diti është me skica, prozë është, dhe vetë titulli tregon Strucokratët, i marrë nga fjala birokrat, dhe dim si figuracion struci qëfar vetish ka, kemi bo një kështu ndërlidhje ose një bashkëdizim di termave, dhe janë sa tregime me satirë, kështu diku të tre dhe tregime janë, dhe ma të prek ishëm qëllimin që të mlidhemi dhe të japëm një gjallëri klubit, pasi është në ecurin fillestare si klub, kishte qëllimi im. Ndryshe në kuadër të promovimit të këtyre tre librave, Shoqata e Shkrimtarëve UNEUM ka organizuar edhe një orë poetike.